Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Ndiheni të fryrë dhe keni probleme me tretjen, konsumoni një nga këto ushqime. Fakti që frekuentoni regullisht palestrën apo djeta super e shëndechme, nuk ka të bëja spakt me fryrje të barkut. Undot të gjithve! Mirë po tek sa arstyet e fryerjes mund të jenë të vështira për të identifikuar zgjidhja e këti problemi nuk është ta që vështirë. Mi afton që të konsumoni ushqimet e dura. Këtu do t'ju mësojmë ushqimet verore që do t'ju ndihmojnë të sheshoni si me magji barkun dhe të jeni gati për trupin e famë shumë të verës për të cilin kujtohemi përgjistisht në fund të muajt majë. Shalqiri, domatet, jeshilëqet, kivi, kastravecat, mjedrat, frutat e pyllit, avokado dhe shparguit. Nëse sëndijenit të fryrë gjatë gjithë kohës, këto janë 5 shkacet që fshien pas këti problemi. Fryrja e barkut është pasoje problemeve të aparatit tretës dhe si pas studimeve një në djetë persona vuan nga këtë problem. Ndohën se arsyet mund të jenë të shumëta, ne këtu do t'ju tregojmë 5 më të zakonshme dhe mënyrat më efektive për të trajtuar këtë shqetësim. Ushqimi pasur në indyr Indyrnat kërkojnë më shumë koste proteinat ose karbohidratet për të tretur. Pra ndaj, ushqimet indyrore ju bëjnë që të ndjeni më të ngopur. Kjo gjë shoqërohet gjithmonë me fryerjen e barkut. Të ngrënit shumë shpejt, trupi kërkon 20 minuta kohë për të marrë sinjalet nga stomaku që ky i fundit është i ngopur. Gjatë kësaj kohe ne duhet që të konsumojmë ushqim të panevojshëm, thjesht sepse truri ende nuk ka marrë sinjalin që ne jemi të ngopur. Kjo është arstueja se përse ju duhet të hanin nga dal dhe jo shpejt. Sheqer i përpunuar, sorbitoli dhe fruktoza janë përbërsit e zakonshëm të cilë gjende në mbërsuesit artificial. Këto të fundit nuk mund të tretën plotostisht dhe kjo është arstueja e fryërjes të barkut pas ju konsumoni diçka të mbëllë. Sindromi i zorës i rituese Ky sindrom mund të shkaktoj përveç fryrjes së barkut, dhimbjes stomaku, diare, kapslëk e të tjerë. Ky problem mund të parandalohe duke shmangur fibrat e dritrave, mbërsira dhe biskotat. Shtojt sa të probiotiku do të ishin një zgjedje shumë e mirë e këti problemi. Hormonet Në periudat të caktuara si parat ciklit apo menopauzës, gratë përjetojnë që regullime hormonale. Këto të fundit shkaktojnë që regullime të traktit gastrointestinal. Ja gjë e parë që duhet të bëni kur ndiheni të fryrë. Kjo gjëndja shpeshe rezultat i akumulimi të gazdit të tepërt në traktin gastrointestinal, i cili mund të shkaktojt nga njësër faktorësh. Zakonisht, fryërja është një problemi tretjes që mund të shkaktohet nga intoleranca ushqimore. Kapsë lëku, ngronja e te për të së gastrointestinale. Luhatit hormonale gjatë menopauzave gjithashtu mund të qojnë në fryërje. Ndryshen ka gazrat e kryuara nga gëltitja e aerit, ose konsumimi te për tipieve të gazduara, Gazdrat në zorë prodhohen nga fermentimi në stomak. Fermentimi për të përti zorëve mund të prish procesin e tretjes, duke e lënë stomakun të uaj të fryrë. Me gjitha të, jo të gjithë e përjetojnë në të njëjtën mënyrë. Simptomat të fryrjes mund të ndryshojnë në ashë përsti. Disa njërës do të përjetojnë shqetësime të lehta të zorëve ndërsa të tjere do të përjetojnë fryërje më të dhimshme. Si pas studimeve, 75% e njërzve të shëndechëm që përjetojnë fryërje të ralla e përshkruajnë shqetëstimin e tyre dhe nivelin e dhimbjes si të moderuar rostet të rëndë. Si të lehtësoni fryërjen Për fatëm mirë ka shumë gjëra për të bërë për të lehtësuar fryërjen, Gja e parë që mund të bëni kur ndiheni të fryrë për të ndihmuar në lehtësimin e simptomave është që të pini ujë të vakët. Ashtu si që rezulton, konsumimi rre 2 litra ujë të nxehtë ose në temperaturën e dhomës mund të ndihmoj në përmirësimin e tretjes. Sa më shumë ujë që të pini, aq më pak të fryrë ju do të ndiheni. Konsumimi më shumë probiotikëve është një tjetër mënyr e shkëllqyër për të shmangur gazdrat dhe fryërjen. Probiotikët futin bakteret të mira në mikrobiomën e zorëve të cilat mund të promovojnë shëndetin e zorëve dhe të ndihmojnë në lehtësimin e fryërjes. Ushtrimi mund të ndihmoj gjithashtu në ullin e simptomave të fryërjes pas ti përmirëson qarkullimin, duke e drejtua rjedhjen e gjakut, larkë krave dhe këmbëve, dhe kjo mund të ndihmoj në reduktimin e mbajtjes, së ujt në stomak dhe bark. Ndiheni të fryr, hani këto ushqime dhe do të shfryeni me një her. Ndiheni të fryr, sa herë që hani, mos të shqetësoni pas të kjo problemin do të gjithëve. E dim që është një ndjesi e meshme, por duhet zbuluar origjina e saj. Egzistojnë dy lojët të ndryshme të fryërjeve, si për shëmbu fryërja e gazdrave dhe fryërja e ujtë. Lojë i gazdit bën të zbërtheni gjinset, pas ti të keni ngrën, ushqimet të caktuara si bathët, fasulet, thjerëzat, brokoli, lule lakra, apo ushqimet të ndryshme por ne jemi gjithashtu shumë të ndryshëm dhe disa ushqime që mund të shkaktojnë gazdra për një person, nuk bëjnë të një të njëtë të një tjetër, ndërsa fryërja nga uj shkaktohet nga ndryshimet hormonale, gjatë ciklit menstrual ose dehidratimi. Pa marë parasysh fajtorin e fryërjes, ne kemi një lajmë të mirë për ju në mënyrë që të ndaloni fryërjen, duke konsumuar këto pesë ushqime. Kosi Kosi është i mbushur me probiotik, bakterie të mirë që popullojnë traktin intestinal për një tretje të qetë. Probiotikët janë një pjesë e rëndësishme e shëndetit të zorëve, veçanërisht kur keni gulqime dhe gazdra. Kopër Kopri është një diuretik natural që gjithashtu mund t'ju ndihmoj të dëboj gazdin e zorëve. Komponimet anetol, fenkone dhe estragole në faret e koprës kam veti antispazmike dhe antiinflamatore të cilat të relaksojnë muskujt e zorëve dhe lejojnë gazdin e blokuar që të shduket. Limon po ashtu një truk i vjetër për këtë kur është limoni i cili funksionon me të vërtet. Lëngu i limoni të shumë i njashë me aciditetin me lëngjit e tretjes të stomakut, kështu që mund të ndihmoj në zbutjen e fryeris dhe simptomave të tjera, si dispepsi. Gjithashtu ju mund të provoni kastravec. Kastraveci përmban shumë ujë, Për t'u ndihmuar të qëndroni të hidratuar, kastravecat përmbajnë shufur dhe silikon, të cilët veprojnë si diuretik i but natyror. Kivi Ky frut i fuqishëm përmban një tjetër enzim, e cila ndihmon në shpejtësinë e tretjes. Kivit janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i kaliumit dhe fibreve të gëlltitjes të gjitha për vetëm 90 kalori. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemin deri që e pat videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!